Ju e keni kë pjesën e Kosovës, ne përfundimisht e kemi e keni pa pjesën kufitare nga Kosova, e kemi larguar dhe më në ka pikë kufitare nga Kosova, siç e tha edhe kryeministri dje, kryeministri shqiptar, në dy ministri tonë janë duke studiuar përfundimisht që nga marrësi e tutje të fillohet ai çarkullimi fluid, tani për tani dy policitë tona janë në event, punojnë së bashku policia e Kosovës dhe Shqipërisë. Natyrisht, ne kemi shpejtuar dinamikën nga pjesa e Kosovës me dëshirë që sa më shpejt implementohet dhe duhet të ende një lloj akomodimi edhe fillimi teknikisht dhe në mënyrë gjithësike organizimi i punës së këtyre. Prandaj edhe kanë herë qytetarët kanë ende pengesa dhe vonesa derisa atje të rregullohet gjithë logjistika para parë. Po ajo çka po flasun është shkojmë edhe një hap tjetër, edhe një hap tjetër që do të ndodhë pranverë ato që e përlemëroi kryeministri Rama. Qëllimi është zoti Limaj, a është kjo hap i parë drejt bashkimit doganor të Kosovës së Shqipërisë siç e paralajmëruat ju dhe zoti Rama? Nëse a është i bëshëm ky realisht dhe nëse po nëse me vendimi i parë ka qenë vendimi i dytë ka qenë dogana, tash po dal të dogana. Si vendimi i dytë i qeverive i mbledhjes 5 ka qenë hapja e pikës doganore të Republikës Kosovës në portin e Durrësit. Drejtoritë tona të doganave të Kosovës dhe Shqipërisë, specialistë dhe ekspertë të dy drejtorive në mënyrë të shkëlqyeshme kanë punuar në mënyrë intensive dhe shfrytëzuar me shprehjen e juaj drejtorit dhe krejt stafit që kanë punuar në mënyrë të jashtëzakonshme për ta mundësuar që një afat rekord të hapet pika doganore. Nuk është e lehtë në aspektin administrativ, logjistik e marrë drejtë një hapje e pika shpejt. Po angazhimi i tyre permanent e vazhdueshëm ka sjell që ne ndjen në mënyrë simbolike ta bëjmë edhe hapjen e pikës doganore. Çka nuk kupton pika doganore? Pika doganore është një pikë tranziti, të cilat gjitha mallet që futen në portin e Durrësit e kanë adresë Kosovën. Ma nuk ka nevojë të futen në për dogan shqiptare, nuk ka nevojë të futen në herë në Durrësin dogan shqiptare, pasaj në Morinë. Po thjesht shkojnë drejt për drejt. Çdo mall që është adresuar për Kosovën, shkon te zyra e Kosovës, e merr një certifikat, e blëmbon mallin dhe ai mall nuk ndalet deri në Prishtinë. Vjen çdo kanuohet në Prishtinë ose kontrollohet me institucione të tjera. Që do thotë, ne aty përveç uljes shpenzimeve financiare, kemi arritur, e mbi gjitha kemi arritur, kursimin e kohës. Probleme byrokratike, dhe me thonë tani të tje, qoftë biznisi kosovar, qoftë bizniset e huja që kanë adresë Kosovën, në mënyrë ekspeditive dhe shumë shpejt do t'i kryjnë dokumentacionin dhe ajo automjet, ose ajo maune, ose ajo malë më nuk nalët. Askon do vije drejt zyra drejt terminalit tonë. Po, të kthehemi te kjo pika e bashkimit doganor. Kjo i bie si do rregullohet infrastruktura ligjore, se infrastruktura ligjore është bukur e komplikuar. E tash, shiçali zyra është vizioni i atij unioni që po thotë ti. Nuk kemi bën një doganor. Nuk është bën një, po zyra, hapja e zyrës është vizioni. Ne kanë vizionin ton ku po shkojmë. Grupet tona të dy grupet e kanë marrë për detyrë në e ka marrë vendim qeveria tona në ministrat e financave kanë marrë obligim në PEI. A janë në koordinim tuaj këto dy grupe? Natyrisht, si koordinatorin e mbikëqyrje punën angazhimi pengesat ku kanë më ndihmu, aspektin politik me ndihmën, me dhon peshën. Me dhon me tregu që kryeministri i Kosovës, kryeministri i Shqipërisë janë të interesuar me këtë çështje. Është prioritet politik. Edhe në këtë situatë koordinatori ka detyrë me tregu prioritetin, sa është e rëndësishme për dy qeveritë tona një çështje caktuar, prandaj edhe kemi ecur ka shpejt. Në PE, dy ministri tona të financave, kanë marrë për detyrë, në përmes grupeve të ekspertëve, atë vizionin e unionit të kanë marrë me pregadit, qka duhet me po ligjin, infrastrukturën, logistikën, byrokracinë, dhe me shku drejtë unionit të kanë marrë, si lësat është në Evropë. Me një fjallë në thamë edhe dje, aja që ka ne po bëjmë, Kosova dhe Shqipëria është me sjellë Evropën në rajon. Ne po e sjellim, në fakt, standardet evropiane në rajon. Ne po duam që duke dhënë veprime konkrete, po pra, konceptin integrimit evropian. Pa ka shumë, dhe po duam që mes në jeshë me fillu që aja që nese pasisë do të vjenë edhe në region dhe kjo region dhe tjetë që kërë pjesa tjetër e Evropës. Mirë, prej 6 pikave, 2 pika tjera që janë me interes, si do mos për qytetarin, është roamingu dhe patent shoferët. Po, si shkon këto dy çështje, ku jeni? Ne nuk, qeveria shqiptare ka marrë veprime më njëherë atje, për më duket nëse nuk ka bëjë edhe me ligjin, sepse qeveria shqiptare ka qenë dashë të shkojë edhe në ndryshim të ligjit për roaming. Ne në Kosovë kemi malet,
nuk e kemi këtë problem, dhe besoj shumë shpejt do të fillojë kjo të zbatohet. Patent shoferat është një marrëveshje mes dy ministrive, që fatkesish kanë bërë të pazbatuar. Ka pas marrëveshje për patent shoferë, por kanë bërë e pazbatuar. Kjo vetëm do të më futë në implementim. Do të thonë marrëveshja ka ekzistuar, marrëveshja ka qenë gretë e gatshme dhe nuk për shkaqe të caktuar birokratike ku ta dijone, që s'tu më marr me shkaqe, po thjesht nuk ka gjë zbatim. Kjo do të kryhet.